Do të them që situata është jashtëzakonisht shqetësuese në bazë të analizave cilat i kam bërë dhe i kam marrë me studime komparative me vendet e rajonit. Kosova është e rrezikuar prej substancave narkotike dhe për këtë e them me bazë të raporteve të cilat unë kam nxjerr nga literaturat e publikuara deri më tani dhe thuhet se 20% e nxënësve janë përdorues të narkotikëve në Kosovë, 5.000 janë në mënyrë efektive, ndërsa 25.000 e kanë provuar për herë të parë, sikur se pëlqejnë që të jemi kul apo të jemi in. Edhe kjo dukuri shqetësuese e përcjellë edhe territorin e Kosovës. Këto janë dhënat marruna nga të qendra medio-psikoterapeutike, Labirint Safet Blaka, që i ka siguruar, është një institucion i cili merret kryesisht me trajtimin, edhe bën një punë jashtëzakonisht të shkëlqyer në këtë drejtim. Por neve duhet të fokusohemi në këtë dukuri negative dhe është një alarm për cilën duhet të merremi shumë seriozisht, duhet ta trajtojmë seriozisht në nivele qendrore, në nivele ministrore, në nivele gjyqësore, në nivele shkollore dhe në nivele familjare. Këtu duhet të ekzistojë hallka e lidhshmërisë, sepse kur them këtë kam parasysh, sepse në jemi të rrezikuar edhe nga vendet e rajonit që hyrja e substancave narkotike është shumë si themi në mënyrë të lehtësuar. Dihet se nga Republika e Shqipërisë e kemi prodhimin e kanabisit. Kjo është fakt që është dhënë nga Drejtorati për Krim të Organizuar dhe Drug nga Organizata e Kombeve të Bashkuara që kanë dhënë të dhona që faktikisht paraqesin një shqetësim për vendet e Ballkanit dhe Evropës Jugendore, nga se krejt strumbullari i trafikimit me substanca narkotike sillet në këtë zonë. Duke u nisë nga këta parametra, ky shqetësim duhet ta brengos shtetin. Brengos se unë si prind. Duhet ta brengos qeverinë e Kosovës, duhet t'i brengos institucionet, nga se duhet të merren dhe të fokusohen me këtë problematikë, sepse deri me tani në Kosovë nuk kemi një plan gjithkombëtar i cili e mbulon preventivën për të mbrojtur nga substancat narkotike. Duhet të ekzistojë një hallk apo lidhshmëri, duhet të ekzistojë një lidhshmëri shumë e fortë e institucioneve që faktikisht kontrolla kufitare, hyrje daljet të jenë më strikte, nga se dihet që faktikisht gjatë ditëve të vikendit neve e shfrytëzojmë shkurjen apo ardhjen në Republikën e Shqipërisë dhe dihet se çfarë kontrolla shkemi. Se cili është i prekupum që sa më parë të hynë edhe të mrinë, të kaloj zonën kufitare, pa e ditë pasojen të cilën mund të keqen e cila neve mund të asilët.